Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës së lëndës së matematikës. Për ju do të lexoj lëndën e matematikës për klasën e 8. Nisja mësimore që sot do të prezantoj për ju është rrënja katrore e prodhimit dhe e herësit. Rezultatet e të nxënës për lëndë që kemi planifikuar janë: zbaton veprimet e rrënjëzimit të prodhimit dhe të herësit. Literatura që do ta përdorni është libri i matematikës klasës 8, libri bazë dhe libri me detyrat të zgjidhura po ashtu i klasës 8. Mund të përdorni edhe literaturën nga botimet më të vjetra, si edhe të shfrytëzoni edhe internetin që të merrni një uri. Rrënja katrore e prodhimit dhe e herësit. Rrënja katrore e prodhimit. Që të gjejmë rrënjën katrore të prodhimit të numrave, do të nisemi nga dy shembuj shumë të lehtë dhe të cilët do t'i punojmë në dy mënyra. Duke ditur që prodhimi është shumëzimi i numrave, atëherë kemi shënuar brenda rrënjës prodhimin e dy numrave në rastin tonë 4 dhe 25. E dim që 4 herë 25 është 100 dhe dim që nga njësitë paraprake rrënja e numrit 100 është 10. Në rastin e dytë kemi rrënjën e numrit 4 herë 25, pra është i njëjti rast, po e vrejmë. Mirë po, të rasti i dytë, nuk i kemi shumëzuar numrat në rrënjën e rastin e parë, mirë po i kemi ndarë, pra rrënjën e numrit 4 vetë dhe rrënjën e numrit 25 vetë. Ta ne dim që rrënjën e numrit 4 është 2, rrënjën e numrit 25 është 5, i shumëzojmë 2 rë 5 dhe 10. Pra po vrejmë në të dy rastet, edhe nëse kemi shumëzuar brenda rrënjës, por edhe nëse i kemi ndarë, të dy rezultatet janë të barabarta. Në rastin e përgjithshëm, rrënja katrore e prodhimit të dy numrave është e barabartë me prodhimin e rrënjeve të katrorëve të atyre numrave. Pra, rasti i përgjithshëm, rrënja A herë B është e barabartë me rrënja A herë B, që do thotë se nëse brenda rrënjës kemi prodhim ose shumëzim, atëherë kemi drejt të ndajmë me rrënjë të veçantë secilin. Pra, rrënja e A-s herë rrënja B-s e kështu me radhë. Kjo rregull mund të përgjithsohet edhe për një numër të fund të faktorëve. Pra, nëse brenda rrënjës kemi numër të fund faktorës A1, A2, A3, A4, AN, pra e dim sa është numri i faktorëve, atëherë mund të ndajmë secili me rrënjë të vet. Rrënja e A1-shit, herë rrënja e A2-shit, herë rrënja e A3-shit, e kështu me radhë deri te rrënja e numrit të fundit. Duke zbatuar rregullën e rrënjës katrore të prodhimit, do të njësojmë vlerën e disa shprehjeve. Kemi marrë një shembull. Nën A kemi rrënja katrore e numrit 4 herë 36. Kjo është e barabartë me, në bazë të rregullës kemi drejtë të ndajmë ta bëjmë si prodhim të rrënjës së veçanta, rrënja e 4-shit herë rrënja e 36-shit. Rrënja e 4-shit është 2 herë 36 është 6, i shumëzojmë bashkë me 12. Një ndarje të tillë e bëjmë në mënyrë që të punojmë detyra sa më lehtë, sepse nëse kemi numra të mëdhen, kur i shumëzojmë, atëherë prodhimi i tyre dhe një numër akoma më i madh dhe pastaj gjetja e rrënjës katrore të atij numri është problem. Vetëm duhet ta njësojmë me anë të rregullës për llogaritje të rrënjës katrore të një numri. Rastin e B, kemi numrin 9 herë 16 herë 64. Të paramendojmë që i shumëzojmë këta numra. Atëherë na del një numër shumë i madh që rrënja katrore të atij numri nuk e dim. Prandaj duhet të llogarisim me anë të metodës së llogaritjes për rrënjën katrore të numrave. Mirpo, zbatojmë rregullën që kemi drejt të ndajmë, pra nëse kemi prodhim ose shumëzim, kemi drejt të ndajmë dhe detyra do të jetë me të vërtetë shumë lehtë. Pra rrënja e 9-shit, herë rrënja e 16-shit, herë rrënja e 64-shit. E dim rrënja e 9-shit është 3, rrënja e 4-shit 16-shit është 4 dhe rrënja e 4-shit 64-shit është 8. I shumëzojmë këta tre numra dhe zgjidhja është 96. Mirë po, rrënja 4-shit prodhimit na ndihmon edhe në zgjidhjen e shumë detyrave që të shmangemi gjetjes të rrënjeve ku rezultati do të jetë një numër detyror i pafund. Të marrim numrin 2 që e kemi në detyrën tonë. Pra rrënja 2-shit. Nëse gjejmë rrënjën katrore të 2-shit nga një detyrë paraprake që kemi mësuar, është 1.41 dhe numri vazhdon pafundësisht. Pra është një numër dhjetor tek i cili shifrat ose pjesa dhjetore është e pafundme, është numër i pafundëm. Për këtë arsye, llogaritja do të ishin fshira ose të pamundura. Duke zbatuar rregullën paraprake, dim se nëse kemi prodhim ose shumëzim me dy rrënjeve, atëherë kemi drejt të bashkojmë me një rrënjë të vetme. Pra kemi bashkuar dhe kemi rrënja 2 herë 8 i shumëzojmë 16, zgjidhja është 4. Pra po vrim, po del një numër i plot dhe detyra po punohet shumë thjesht. Në D, rrënja 12 herë rrënja 3-shit herë rrënja 100-shit. Në këtë rast, po e vrim që rrënja 100 është e plot, ndërsa rrënja 12 dhe rrënja 3 janë të paplota. Nuk i dim, i bashkojmë
duke shumëzuar, 12, 3, 3, 6, herë rrënja 100 përshuhet. Rrënja 36 është 6 dhe rrënja 4 njësit është 10. I shumëzojmë dhe rezultati është 60. Pra, edhe kur kemi shumëzim, brenda rrënjës, por, edhe kur kemi rrënjë të ndara, duhet të përdorim regullën për shumëzimin e rrënjëve ose prodhimin e rrënjëve, sepse zgjidhja dhe të jetë shumë e thjeshtë. Tani do shohim se si e gjim ose si zbatohet rrënja katrore e herësit, cila është rregulla e rrënjës katrore të herësit. Do të marrim disa shembuj shumë thjesht dhe mendimin e tyre do të nxjerrim edhe përfundimin dhe përkufizimin e rrënjës katrore të herësit. Nisemi nga shembulli i parë, rrënja 25/100, i thjeshtojmë, del 1 e 4, pra të kujtojmë, thjeshtimi është veprimi kur numri i lartë dhe numri i poshtë pjesëtohen me numër të një. Në rastin tonë kemi pjesëtuar me 25, 25 pjesëtim për 25 është 1, dhe 100 pjesëtim për 25 është 4. Tani po i ndajmë, rastin e parë, po e bëjmë rënja nishit, së për rënja 4-shit. Rënja 4-numit 1 është 1, rënja 4-numit 4 është 2. Pra zgjidhja që ka 1 e 2-ta. Po e punojmë shembullin e njëjtë në anën tjetër, kemi rënja 4-ore 25/100, i kemi ndarë që në fillim, në 25/100, po pa thjeshtim, vetëm i kemi dhe rënjët, rënja e numëruesit dhe emëruesit, rënja 25 është 5, rënja 100 është 10, i thjeshtojmë 5, zgjidhja prapë del 1 e 2-ta. Pra po vrejmë, si të ndara, si të bashkuara, zgjidhja po na del e 1-të. Rënja numërit 36/9, nëse pjesëtojmë 36 me 9, duke ditur se thyrës është pjesëtim, atë në bitë rënja 4-shit, kështë e barabart me 2. Mirë po, të provojmë të ashtë të ndojmë rënjët. Rënja 36/9, i kemi ndarë, pra rënja lartë vetë, rënja poshtë vetë. 36 me 9/4 del 6, dhe numëri 9 me 9/4 del 3. I pjesëtojmë se thyrës është pjesëtim, e barabart me 2. Pra po vrejmë, në të dy rastet, zgjidhja është e barabart. Nga kjo, mund të nxjerrim edhe përfundimin ose rregullën se rrënja katrore e herësit të dy numrave është e barabartë me herësin e rrënjëve katrore të atyre numrave. Në rastin e përgjithshëm, shënojmë. Rrënja katrore A thyer për B është e barabartë me rrënjën katrore A thyer për rrënjën katrore të B. Me kusht që B ose emëruesi duhet të jetë i ndryshueshëm prej zeros. Pra kjo është rregulla që do të na ndihmojë në zgjidhje të detyrave në vazhdim. Shembulli 2, zbatoni rregullat e rrënjës katrore të herësit dhe njëso vlerën e shprehjes. Pra, do zbatojmë këto rregullat kur dy rrënjë kemi drejt të ndajmë se kemi herës ose pjesëtim, mirëpo edhe nëse janë të ndara kemi drejt të bashkojmë. Nën A, rrënja 81/144. Zbatojmë rregullën për herësin e rrënjës katrore, i ndajmë rrënjat lart është 81/144, e gjejmë rrënjën e 81 është 9. E 24-4 është 12, i thjeshtojmë dhe zgjidhja përfundimtare është 34-tët. Shembullin e në B, kemi shembullin kur rënjët i kemi të ndara, pra ndaj mund t'i bashkojmë ose duhet t'i bashkojmë në mënyrë që të fitojmë një zgjidhje sa më të thjeshtë. Rënja 50/2, duke ditur rregullin që nëse kemi pjesëtim ose thyes, rënjë lartë, rënjë poshtë, kemi drejt t'i bashkojmë në rënjë, atëherë i bashkojmë. Rënja 50/2, i pjesëtojmë 50/2 bëjë 25, në 25 i delë që është 5. Pra po vrejmë, prej një detyre që duke në është e vështirë, momente që zbatojmë regullën, po vimë të një përfundim shumë i thjeshtë. Nëse gjimë së është një 4-5-5, atër është një numër i pa fundëm, pas pikës detore, po ashtu edhe dyshit, është një numër detore pa fundëm, jo periodik, kështu që zgjidhja ti do të ishte problem ose i pa mundur nëse fillojmë të gjimë rënjën 4 të tyre. Dhe në asnjë mënyrë nuk do të dilte zgjidhja saktë që nëse është 5. Në C, kemi një detyrë të kombinuar, kemi thyes brenda rrënjës, kemi rast kur duhet të bashkojmë thyesat shumë zemë në pjesëtim dhe të shkojmë se si po e zgjidhim detyrën. Rrënja 144/16 plus rrënja 4/1/2 herë rrënja 4/32 minus rrënja 4/27/3/8. Në rastin tonë, po vrem që kemi hersin e numërit 24/16, i ndajmë në rënjë të veçanta, e kemi përshku rastin e parë, kemi shumë zim, a do t'i bashkojmë po, sepse nuk e dim asë është një dyshit, asë 32-shit. Kur t'i bashkojmë, do të vrem që kemi thjeshtim, kemi shumë zim, ose pjesim vashë, se shfarëshenje kemi, dhe do të deni numër që ja dim rënjën. I kemi bashkuar,
rrënja 32 këtyre për 2, e dim që numri plus shumë zanve shlarë, po 32 herë ne është 32, ndërsa numri por 2 është vetëm për shuet. Minus, rrënja 27, rrënja 3. Nuk e dim asë është në katrore 27, asë të ishë, pandaj i bashkojmë. I kemi bashkojmë një rrënjë të vetme, dhe vazhdojmë tutje të zhjithën e të tyres. 144, të për 16, i kemi ndarë, sepse e dim edhe këtërën, edhe këtë pandaj dojmë, plus 32 pjestim për 2 është 16, minus 27 pjestim për 3 është 9. I gjemë rrënjët veçmas, 144 që në katrore të ishë 12, 16 që është 4, rrënjët 16 që është 4, minus rrënja 9, katrore është 3. 12 të për 4 është 3, plus 4 që i përshuat, minus 3 që i përshuat. 3, minus 3, janë nëmërat këndërt, për e kujte anullon, betë zidhja vetëm 4. Ose mund të vazhdeni se që kujtojt, që janë të këndërt, 3 plus 4 është 7, minus 3 është 4. Sukses edhe mirëpafshim në ligjëratën e radhës.